Mirë, qa pret për njerëzve që i festojnë humbjet? Qka mund të presim për njerëzve që i festojnë humbjet? Pas taj do flasim në edhe për regullimin shtetëror. Mund vjen keq Izet Begjitit, e kun pas kolegë, shok, edhe i bëjë thirje që të bëhet ma racional. Numrat ishe, ti pranon numrat, ne njemi, jemi në Shkup, dhjetë ku votojnë Bosnjak, ku votojnë Turq, ku votojnë Rom, ku votojnë Shqiptar, për edhe në krejtë maqionin dhjetë. Dhe, për atë du me përmbyllë kështu si pjesë, që më mirë është mos e debatojmë, nëse donë të debatojmë, e debatojmë bashkarishtë. Hajtë dhe për hajtë. Kur të donë dhe në cilin televizion donë. Jo, për televizion që lokur kënë tjetër me Shkup. Në cilin do televizion, për qëllimet e grupit zjarë, për këto që flasë, janë dëshpitarë edhe Musa edhe Nevzati. Po? Po. Sa? Po. O, gjithë që më njojnë e din që jam shumë transparent, dhe atëherë kur duhet edhe jam konfidencial edhe kështu. Dhe jo rasisht që më pronësua është kapitulli mbyllur dhe nuk jo marrë. A me dy tema që sonë të jahë, tri në fakt. E para që tha që Zaeve drejtorin e doganëve, ja ka premtu atër, ajo është 2017. Mështë e harrojnë për plasë. Dhe tashtë nëse e ditim lidhë shmëri. Ishtë të kaldoj tri tema që jahë. E para është kjo, e dyta është që ne e morëm vesh se ka poshkani Zeti, kjo është e dyta. Dhe e treta që sonë të pëthoni që jemi nda përshkak se nuk i kemi pas idealet e njëjta. Unë tash vetëm disa sekvence i dhe... Oshe pa logikshme një deputet i një subjekti, kur ja kërkon subjekti vetë, dhe nëse thirë taj që nuk lënë loqë, a i në lanë loqë shneve. A i në lanë loqë. Ma shpemi një qysh. Dhe unë i rasisht e dhe... Tash flasim për vendimarje. A i ka qenë deputet. Dhe kur ja kërkoj Zaevi, shkoj e votoj qeverinë që e kritikon të mos shumëti. Dhe, bile, edhe para se të dalim në debate publike me opinion, e ka kërku favore dhe personale për ta fërmit e vetë, që do një ministri që mësë shumë tje ka shajtë. Dhe nësi im ledhë këto, në kronologi, ne i kemi komuniku, i kemi te i kalu, dhe të shitesh, gjëja se të kalan loqë të viktimizosh, apo të rimni, duke ju shërbet forcave, nësa e është mësu të lafdrojt se ka një mik që i fiton zgjede në blokën Macedon, unë jëmë, nuk jëmë nga ata. Kusë Allafin e këni në shumë publikisht? Unë nuk jëmë. Allaf këni në shumë, shto? Edhe aje dhe tjerët më njojnë që unë nuk flasë letë, po kur e kërkon, flasë edhe jora si shtash. Edhe në debat, ku do qoftë, nuk e kam do një problem, po e mbyllim qështjen e karakterit të ati, letë betet për atë, e njojnë shumë mirë gjithë. Nuk është e rastit edhe votat e vëmëros Gordana Siljanovskës që u humbonë edhe Stevo Pendarovskit qajrë dhe u votun diku tjetër. Dhe pse asë një tjetërit nuk ja bëjnë peshqesh bakshish këta vota, ajo koha do jetë paraneshe dhe do i flasim. Edhe këto të qështje, për tash mendoj që jemi në kontekst tjetër dhe jo rastisht e the më mirë për te është e mbyllim këto, nuk është prezent, kur tjetë edhe i flasim.